të shumë të janë emrat të cilësuar si afrimet e glaznia, por nuk mungojnë alternativa cilargime të mundshme apo këmbime lojtarësh me ekipet të ndryshme. Të glaznia, ditët e fundit flitej për një rikthim të mundshëm të Stefan Cicmil, ku edhe kontaktet kanë qënë të vazhdueshme me të, e duke se edhe 27 vjeqari Malazez kishte e dëshiren të rikëthej, por lëvizja ti është blokuar pasim brojtës i është në nënkontrat me klubin Mladost. Cicmil, është lojtarë kryesor i tyre dhe ekipi Malazez ka vendosur veton për të duke blokuar edhe rikëthimin e ti të glaznia, pavarësisht dëshirës e ti. Por a i, nuk është i vetëmi lojtarë që kërkohet e ekipi ku që blu, pasi interes kanë shfaqur edhe për mbrojtësin e kuksit, Albi Alla, por duke se skuadra ti nuk kanë dërmon të alër të lirë, pa marrë diçka në këmbim. Si që bëhet me dije nga portalet të ndryshme online, bërë blu duhet të marrë me shkodran ardit krymi, por kjo gjë nuk është e vërtet burimet të sigur të pranë klubit Shkodran. Për Star Plus Televizion bërë me dje, se asë në lidhe me qëfar thua e të shkryuat për mes fushorin krymi, nuk është e vërtet. A i do të vazhdoj të jetë pjesë e skuadrës e vlasnis dhe në asë një moment nuk është kërkuar një shkëbimi ti me ndoj një skuadrë tjetër.